بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فرندريمي أبسلوتي تقن وتم الله وتم ذرشم صلوات بمحمد صلى الله عليه وسلم بشوكتة إذا أتاتش أبسل متمين درين ديتا أكيامتت فلاسم بر ليبرين ألفاظ الكفر فيالت që shqiptohen fjalët e kufrit të cilat shqiptohen me gjuhë në mëdhebin Hanefi të hoxës Bedru Rashid en Hanefiju, ku përmendëm në dersin e fundit se hoxëa ka thonë në librat e mëdhebit Hanefi shkruan: o men kara al Kur'an ala darbi duffin, kush e lezon Kur'anin me def dhe me instrumente muzikore ban kufr. Nga se kjo është talje, nga se kjo është talje, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala i ka shpallë për qafira tre persona në luftën e Uhudit, të cilat kanë qenë me Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam dhe janë talë me sahabët. Kanë thanë, qka është gjendje e këtëre lexuzve të Kur'anit? Janë mbërkëmdhoj, laskuca dhe frigacak në luftë. Ka zbitë Allahu gjellë ala në Kur'an: kull la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, mos u arsjetoni, keni bë kufër pas imanit. Dhe hoxha njësht të thot se në libret Hanefive shkruan: o men lem ju'min bil kitab, kush nuk i beson librit të Allahut apo një libre për librave të Allahut apo e mohon në një premtim prej premtimeve të Allahut, në një premtim prej premtimeve të Allahut, nëse njëri e mohon në Kur'an, për shembull Allahu xhallahu ala besimtarve që nuk i bëjnë shirkë Allahut, i ka premtuar xhenet. Me mohu më thonë, ja be, nuk dihet a fiton xhenetin. Nuk dihet a fiton xhenetin besimtari që si ka bëjnë shirkë Allahut. Kë ban kufër. Edhe kush e përgënjështërën Kur'anin, po ndonjë lajmë që Kur'anin ne ka lajmëru neve, për ata, si ku që i kanë qenë vëllëzër, filozoft, Farabi, Kindi, edhe Ibn Sina, Avicena, që i thënë, ato kanë thonë, kjo që ka lexojnë në premtimin e Allahut në Kur'an, kjo nuk ekziston, por Allahu subhanahu wa taala me alegori, me metafora ju ka fol njerëzve, nga se njerëzit nuk marrin vesh. Kjo është kufër. Filozoft. Kjo është kufër dalje prej fesë islame. Dhe ka thonë një ashtu ai i cili i mohon prej njerëzve kiametin, apo trishtimin e njerëzve në kiamet. Prej fjalëve Allahu që përdoren te populli jonë tëna, që i kum dëgjua, me të madhe prej njerëzve të cilët ndoshta edhe shkojnë për haç. Madje prej njerëzve që edhe falin namaz. Kur ti përkujtohet ahireti, bota tjetër, me veçantë në rastet e vdekjes. Vdekja është e ftoft për njerëzit, nuk ka merak njerëzit me e prish atë rahatin dhe harmonin dhe atë humorin e vetë të jetës, dhe me ja kujtu dikush për njerëzve vdekjen, i ndëgjon fjalë të shpejta, edhe vazhdon muhabeti, po kush e kon atje? Kjo kufr. Po kush o kanë atje? Kjo kufr. Kjo dalë për fesë. Se është përgënjështrim i Kur'anit. Përgënjështrim i Kur'anit. Wal qabr, edhe natën e vorit, nëse më honë, edhe kiametin, edhe peshorën, edhe urë në siratit. E cilë është me holë se kimja, me holë se shpata. Është kufr. Wal gjennet e wal nara këthar, zënetin dhe gjëhenemin, kush e më honë, banë kufr. Dhe kush thot la adiri lem jadhkuri Allahu ta'ala fil Kur'ani hadha, kush thot se une nuk e di këtë mesele Allahu se ka përmen në Kur'an, është kufr. Vetëm me thonë këtë fjallë, nuk e di Allahu se ka përmen të sejnë në Kur'an, është kufr. Njëni prej imamve të hanafive i që gjuhet imam Fadli ka thonë: wa men yakra'ul dha'ama kana dhat, dhe kush e lexon, kush e lexon në gjuhën arabe, gjatë leximit të Kur'anit, vend nxjerrja e shkronjës dad edhe dha janë shumë për afërta. Dad, dhat, kështu nxjerrët edhe dha. Dha edhe dha. Shumë afër është. Nëse e nxjerr tamam si duhet, ju ndoshta edhe smuni me dallu ata. Dad edhe dhat. Dha. Dha jashtë. Dha. E kanë vend nxjerrën e njëjtë. Ka thonë ki imamia edhe pse nuk është kështu, po ta e përmendin as si fjalë. Këtu hoxha ka përmend disa fjalë të cilat nuk mërin drejtë kufrit, por ai ka përmend. Tash ai përmend çka thonë në mëdhëbin Hanefi, ose në mëdhëbin Hanefi.
Thot kush e lexon qëllimisht apo nuk din me dallukta. Keni kohë disa imam të nën shkup kanë drujet, apo një hoxh në Allahxhe, në Herat, ora vallin rrezikë, ndatin. E thot kush e lexon qëllimisht ban kufër. E vërteta se s'ban kufër. Imi Kethiri ka folë rrëtëse mesele në tefsirin e vetë, thot, e vërteta se nxirja e dadit, edhe dhajës, është vend i njëtë dhe shumë prej të hujve nuk din me shqiptu të aman si duhet. Ande e vërteta se është mesele i qëtihadi ku njerët nuk din. Mi po kështu e kanë halu këtë mesele ulematë e me dhebit, hanefisi ku që pa të ka thonë imam Fadli. Apo thot, o man kara ashabë el gjenneti me kjane ashabë el nar, kush prej njerëzve e lecon banorët e gjennetit në vend të banorët e zjarit. Të kundëtën, la e gjuzu imamet të hu, nuk lejot me qitë imam këta. Walau ta ammede je këfur. E nëse e ka qëllimisht e ban këta, atër ban kufr. Nëse e ban qëllimisht, vend se me lezua ashabë l'gjenne, e ledon ashabu n'ar. Banorët e gjennetit, vend se me thonë, banorët e zjarit të fëtaj. Nëse e ban qëllimisht, këfar, edhe këfar të ishtë. Si kur që ndodh o vlazër këtu të na për fatë keqë, në du të mi tregu këta sene, kam dëgjue se në medreset e tona këtu, ndodh rasti, edhe këto mesele nuk janë shpjegu për profesorve atje, nxënësave, ma di ndoshta ato, sa kanë iltizam, sa janë qëndrushme në fejnë Allahut, subhanët ala Allah e din atje, dhe mëdhëm, ka raste kur njëri ju del imam gjunup. Kjo kufrë vlazër. Mi dal njerëzve gjunup për inatje, po qëllimisht, kjo kufrë. Apo i len gjematin në sejtë dhe ikë, vetëm me bo humor. Se më dënë, me afali atësijin, edhe të është me bo humor, diçka që se ka bo kërkushi, me përmenë në Facebook mësë një ata, me përmenë këtë dunjoj ata, dhe me që njërët me kesh, i len gjematin në sejtë. Edhe më në shpoquti, me ecë. Kë kufrë. Nga se këtu nuk kanëve me shqiptu diçka. Por këtë talje me namazin. Kështë nënshmim i namazin. Andaj dhe njëri cili qëllimisht i ndronë këto. Apo kam dëgju o vlezër, në për Zvicra, për para, ju kanë qurë lëllë imamash. Edhe nuk ka di që kam ju lezu në të ravi, ju ka lezu ilahije o vlezër. Imam, njerëzë që ju ka lezu ilahije. Gjëmatu nuk mërë vash, normal që nuk din të na. Mi lezu edhe ilahije në ndovene nuk kuptojnë, kja kufrë. Mi lezu ilahije në vend të Kur'anit, kja kufrë. Ndali e prefesë Allahus, kur thom kufrë, Allahus, kjo kufrë i madhë, i vogël. Mëse shkën nërmën dikujnë, thonë, kur thot kufrë, kufrë i madhë, delë prej fejtë sisteme. Delë prej fejtë sisteme, të nuk i di. Mënë është me jetu me hangërëve, pije dhe brinat nuk darin, ja. Hala jetën ti qështu. Të Allahu subhanëra keq i kipnut. Të Allahu subhanëra keq i kipnut. Dhe ka thonë, në libet e hanefive kam përmen, o men istekhafe bil Kur'ani, kush e nënshmon Kur'anin, kush e nënshmon Kur'anin, au il mesgjide, apo gjamien, au nëhwahu mimma ju avvamu fi shërë, këfar, apo të njajshme me ata, prej sendeve që madhërohen në shëriat, prej sendeve që respektohen në shëriat, këfar, ban kufr. Në nëshmimi i Kur'anit, si ku që kemi hasë, vëzër, tutë në në shkup ka ndodhë. Kjo akide, që i përmendim, vëzër, kemi hasë problemet, më dhuja na desa shpërnda kjo akide e hlisurnetit të njerëzit. Nga se irgjaja ka qenë shumë e madhët të na. Po flasë për irgjajnë në mesin e njerëzit që e bartin sunetin. Po flasë për të popullë jashtë. Po flasë në mesin e njerëzve thirësa, në shkup, të nadhejtave. Kër kanë arë njerëzit për botës arabe, me shpërnda këtë akidin, alhamdulillah, ka pas njerëzit që të ndikum prej medhalizmit edhe gjehmizmit edhe kështë më radhë, e kanë kundështue. Ka pas hoqë këtu të na, që ka shpegu njerëzit me marë njerëzit qëllimisht Kur'ani me gjujtë, qëllimisht, jo me tra, me marë Kur'ani me gjujtë qëllimisht, kjo kufrë. Ka pas prej njerëzit këtu të na, kap Kur'anin e gjumë, ha, bona kufrë. Njerëzit thirë sa vlazër, të na, andodhë kjo, të na, shkup. Kjo kufrë vlazër, aje person të të pëpendu të Allahu subhanahu ta'ala. Kjo kufrë, o kjo ndodhë prej gjehlit, prej ignorancës në 4 orë. Apo në kubë më në shmi thonë, mukaab, jo në 2, po në 3. Pse vlazër, se njëri kur nuk e din hakun, dëvërtetën, aje mësot, interesohet për argumentit, qarë argumenti kjo vla, a kjo argument, edhe mëson. Mi përkoj njerëzi brinja të i darin për inatët. Për ku shjetë të i be kalëzut ashtë në të rrasë. Edhe të ndikun për i rgjahës se njerëzve, kjo është tekfirës i ba njerëzit qafira. Të janë libra të ulemave, vëllëzër, ja. Nuk janë fjallë tona. Në libra të ulemave, të me dhe hebit hanefi në këtë rrasë. Me relezoj, shikoj se qka thojnë ato për të mesele. Me marë dikush Kur'anin, me vetë dije. Shtimeqë, nuk ka pira ki. Nuk ka budal, nuk ka i bardovcës.
e merë Kur'anin me vetë dhije e gjumë. Bismillah e gjumë. Kjo kufër. Slejot më në nëshmu Kur'ani. Slejot më në nëshmu Musafi. A shkronjët e Kur'anit. Andoj bëzë prej seneve që më shumë t'i afrohen magjistart të shejtanat, janë kur e marin e shkrujnë Kur'anin me qka? Me gjak menstruacioni. E marin e shkrujnë me gjak. Dhe kështë të bëhë si hirbas, nuk dush, nuk duhet shkenjë se në vetja e me shku me mësu fakultet. Universitetet mesos. Kështu bëhën ato shejtane. Apo marin Kur'anin dhe e hudhin në WC. Apo e kështu me radhë. Se në të preshta që i bojnë, kjo a kufër. Ma dje prej kufrëve me të këqia. Po ashtu me gjamiën. Nëse dikush prej njëzër qëllimisht e nënshmon gjamiën. E shanë gjamiën. Prish gjamiën. Qëllimisht. E lufton me të madhe gjamiën. Si gjami. E nënshmon ata, se është simbali muslimanve, anë kjo është kufër. Kjo është kufër. Wa nahwahu. Dhe të ngjajshme me këta prej sendeve të islamit, sikur që është hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, librat e muslimanëve nëse i shkelin dhe i gjuhën ato, i nënçmojnë edhe kështu me radhë, dhe i luftojnë ato, këto janë prej kufrit. Prej kufrit. Dhe po ashtu, ka thonë, "Wa man wada'a rijlahu 'ala al-mushaf halifan istikhfafan kafar." Kush e vendos kamën e vet mbi Kur'an, mushaf, për të u betuar sikur që është e njohur me të na, ta marr Kur'anin, ta vendosë edhe të mbesojsh ku disa njerëzve ju piket në kokë, ju pinhet koka, ata e kanë vetëm me bind dikan, qoftë edhe me rren, e marë Kur'anin, se Kur'anin ta e s'kushton kur gjo, e shkel Kur'anin, apo vetëm me dasht me bëkta, kjo kufr, si kush që përmendi, në dresin e fundi që përmendëm, se kush edhe e shqipton një fjal, po qoftë edhe nëse ajo fjal ngërthen në kufr në veti, mas 100 vite vetë t'i ban kufr me jerë, se kufri nuk bart ko, nuk duron kohë, është ndishëm të njerë jo, nëse ti e ban një jetin dhe fjala jote nga rëthen atë kuptim, në gjuhën Shqipe kër e thuti, apo në gjuhën Arabe, mëse dhe në gjuhë, edhe nga rëthen kuptim, kjo është kufër. Edhe në këtë ras, kjo është e njofë të na, në veçan ditë të gjenatot më të vjetra, përmenet me të madhe, vallaj e marë Musafi në shkeli. Kjo është kufër, o dëzër. Shejtani ua ka kujtu njerëzve, këtë betim të bëjnë këtë formë, që t'ju besojnë ma shumë njerëzit. A qëllimi i shejtanit është me i quë njerëzit në kufër. A qëllimi i shejtanit është me i quë njerëzit në kufër. A me dumë me urujt për kësaj. Istikhfafen, duke e nënshmu Kur'anin këtë rasë. Kjo është nënshmim. Këfar. Dhe ka thonë, o men kile lehu lime la të kërra ul Kur'an. Dhe nëse i thu dikujna për njerëzve, pëse nuk ledzën Kur'an? O lime la të këthiru min kiraatihi, a pëse nuk e shpeshtojnë në lezimin e Kur'anit? Kale shëbiu të au kerihët. Nëse thot, jam ngi me Kur'an. Apo, jam loth. Apo thot, e urej, së më pëlqen. Nëse thot në form të mos pëlqimit, nëse thot në form të nënçmimit, edhe kështu më rath, kesh kufr. O men ankara ajetën min kitabillah, dhe ka thonë kush e mohon një ajet, për i librit të Allahut, ban kufr, kesh së ndi qartë, kush e mohon kulja, ju e kafirun. Shënë, ai kryetari i Libijës, nga Dafi, është bërë tekfir, nga shumë prej djetarve, jashtë asaj që ka gjiku me ligje tjera për sigjit Allahut, është bërë tekfir edhe për ata saj fjallën kull, në Kur'an e mohon, kull ja Muhammed, kull hua Allahu ahad, kull ja ju hel kafirun, thuaj, fjallën thuaj e thotë kjo nuk është për Kur'anit, kja kufr, dare për fes, au abe shejën minel Kur'an, apo kush e nënçmon një gjahë për Kur'anit, Allah ka përmen në Kur'an, në haqin, apo qabën, apo sendit ndryshme, o men abe shejën minel Kur'an, kush e nënçmon, apo e shah një piesë, apo diqka prej Kur'anit, kafar, ban kufr. Dhe kush i mohon dy surat e fundit, kule audhu bi rabbi l-falak dhe kule audhu bi rabbi n-nas, kafar, o kale ba'a dhe mëtë akhirin, kafar mutlakan awwala awlem një awwil. Ma dje, kanë fol disa për djetarët hanefive, edhe nëse ka interpretim të keq, a i ban kufr. O men gjahed e l-Kur'an au surat e minhu au aja, edhe kush i mohon një Kur'anin krejt, apo një sura, apo një ajet, o za'ma anëha lejset min kelami Allahi ta'ala, e kush thot për njerëz dhe saje nuk është fjale Allahu subhanahu wa ta'ala, po ashtu ban kufr. Si kur që është mendimi ahli sunetit se Kur'ani është fjale Allahu, nuk është krijuar. E kush thot se kjo që ka e lexojnë ana nuk është fjale Allahu, po është diçka që është thonë, është interpretuar, është shkruar edhe kështu më radh, nuk është direkt fjale Allahu subhanahu wa ta'ala, kjo është kufr.
ومن سمع قراءة القرآن فقال استهزاء بها صوت طرفة كش ندجان لذي من أبو كرت القرآن الدكوينة برنجز من برابا ثوت كيون زاني الطرفس قاتين يوني بريبو عدوة عرابة ينور نبايزي قاين كت عرابة كيون زاني فيلان كتارت لسا ثوت كت فيار ثوت كفر بان كفر هنو كليوت أس كيو منير اتالس اتلا شمه هول تنجرز قامون سي نيري مثان në momentin kur është humoristik, kur ka adrenalin pak ma shumë. Njëri du me konë i kujdeshëm në qeshtjen e taljes, më zban talje asë njëherë me objekte sikur që është Kurani. Sikur që janë feje. Të na, objekti taljes du me konë diqka tjetër. Por jo, Kurani. Dhe ka thonë, o men kara ajetën fil Kurani ala wajhi hezli kefar, dhe kush e lexon një ajet për ajetet e Kuranore, në form të taljes. Kefar. Sikur që kemi ndëgjua vëllazër prej hoxhallarë njëtë dhe kjo shumë keq këta ka përmene dhe kjo hoxha Bedr Rashid el Hanefiju se ka pas hoxhallarë në kone vetë shtu po dhe në kone ton në një fjale Allahu Gjellewala bintale disa njerëzi jetë sellelu në liwadha për munafikat dhe ta përmene në këtë ajet në form të fjales liwadh kufr është nëse shqipton këta duke u tal ke kufr nuk banë vëllazër kemi fjale shumë ta në Kuran që ty përshemë në gjuhën Shqipa ata kanë ndonjë kuptim ka kufr. Si kështë që kanë batalje jahudit, ra'ina, ta ta ka pas kuptimin e keq. La të kullu ndhurna. La të kullu ra'ina, kullu ndhurna. Allah Gjellari kanë darë muslimant nga kjo. Thujnë ra'ina, thujnë i fjallën tjetër, ndhurna. A shikon eve. Fjallë ra'ina ka pas kuptim të keq të jahudit. Dhe ta kanë pas merak muslimant me thonë këtë fjallë. Edhe në këtë rast, pa shumë prej fjallën në Kur'an që ne i lexojna ato në gjuhë shqipe, mu i me pas të një kuptim. Pa e flasta se kjo është burimi asaj i karimit shejtan dhe epshit të na i cili ka mundësi me na quhe ndërte humnera ndërte tehu atë besimtari e madhnon Kur'anin dhe nuk talët asë njëherë me fjallë gjurë arabe që nuk i kupton nga se këthash këna ndëgju prej hoxalarve apo kaumen bura popull i shkatrum ka njerëz e përdojnë ta vetëm me thonë një fjallë o me nistamele kelam Allah i bedele kelami thot Bedr Rashidi dhe kush e përdor fjalët e Allahut në vend fjalët e veta kemen kale izdihamun nas fe gjema'na hum gjema'a kush ishe për shemull njerëz se në kalabalëk dhe shumë e thot fjalët e Allahut fe gjema'na hum gjema'a dhe neve i kemi mledh zbashku thot kefar e vërteta se shban kufrt e vërteta që nuk ban kufrt gëtë rast lejot mi përdor fjalët e Allahut subhanu tala për fejnë dhe halal së prish pun jo në talje por në e thon Një fjallë të Allahu subhanu tëra përshemull si titull dërës, së prish pun Si titull të muhabetit, së prish pun Apo du mi të regun më njërë me iniciale, dikujnë e diqka Ja thom ajetin aju në kupton, nuk prish pun Dhe kjo nuk është e vërtet, kjo është e prim në këtë rast që e ka thonë këta gjëllat të hanefive O men kale li akharin, i gjal bejtahu mitle o sema i o tarik Dhe kush i thotët tjetërit Bane shtëpina ati si kur Wasema i wattarik Bane kufr Liannahu jel'abu bil Kur'an Sepse thot kitalat Me librin Allahu subhanahu wa ta'ala Rar nuk ban Mi përdoj fjallët Allahu gjellewala Në form të nënçmimit të tadhis Wa këdhe men kale gjaltu bejti Mithle ma dhekar Min hu mef'un li akhar fa të dëbbar Edhe kushtat se akum bërë shpijen Si kur filan surja edhe kështu më raf Fjallët të tila që kanë përdoj njerëzit në të kohë Në kohën tonë nukum dëgju mirë pa Duhet me pas kujdes njeri ومن قال لآخر طير البيت أو فمه جعل بيته مثل والسماء والطارق كفر كش ثوت فلانت سفلانك أبوش تبين أبو شبين دي فلانت تسيقور والسماء والطارق باش تبان كفر كش ثوت طبخ القدرة بكل هو الله أحد كفر كش ثوت يدرد përgatit të ushqimin, apo të nxerën me kullë hua Allahu ahet. Banë kufr. Përgatit të ushqimin me kullë hua Allahu ahet. Kjo përdorët të njerëzë. Në formë talë, se këto me sura e kanë, të veç me kurar e kanë, dhe kështu. Ajde përgatit të. Apo e që transmitohet të na për ata turkin që i ka mërë, kishe hoxëllartë, me halti i ka thonë tash, hajde shkim një këta. Me një dua ju. Me dua, shkimet e, tak, ka mërë. E ka shkim malti, kështu shkim ka prej fjallet shumë ta që i ka mërdor prej ilhadit prisht këtu në këtë kohë, do më thonë, Qemal Pasha ratë vakti kanë thonë, ati i cili ka prisht faktik islamin, e ka shduk islamin dhe khilafetin
njerëzit të na i kanë besua anekdotave të ti. Po ashtu ka thonë, o men kale, se lehtu suratul ikhlas, e kom rjep surën ikhlas, e kom rjep surën kul hua Allahu ahad, kjo kufr. O men kale, i men jekëthuru kiraat e surët të tenzil, e khatë të gjejbe surët të tenzil, kusht i thot njëriut i cili e ledzon surët të sesh dhe shpesh, dhët e ki marë në gjep surën sesde, e ki marë, e kishti në gjep surët të sesde, dhe janë fjallë të kufrit, janë fjallë të shumë të holë a vlezër për të rezikshme, të cilat të na thash, në veçantim i ka shiloj vlezërit të cilat meren më hajgare shumë, të aman, besimtari, duke me pas shpirt humoristik, me bo humare dhe me një që njërët me kesh, me smëkon i mëralt, por jo me Kur'an, jo me Kur'an. Po ashtu, më nënkare e khathtu gjejbe surët e elif, elem në shrah leke, sadrak. Dhe kush thot e kum shtin gjep surën elem në shrah. Dhe kush thot finalit për njerëzve, aksaru min surëti inna atajnake kafar. Ti me shkurt se surja inna atajnak. Ti me shkurt se surja inna atajnake el kauthar. Dhe ka thon, olemen je karau indan meridhi surët e jasin, la tulqiha fi femi l-mejit. Dhe kush e lezon surët e jasin të ki vdekti, duke vdek, thot mës, i thot nëse i thot, mos e lezot qatë shumë se jashtin e ngoj ma surën. Qatë shumë që e lezove, jashtin e ngoj surën. Edhe kjo është kufër. O me nduja ila gjemaatin, fe kale usallimu mutawahiden, fe inna Allah ta'ala kale inna salatë të nha. Dhe kush për njerëzve thirët me falë namazin, me gjemaat, edhe a i farët vetë, edhe argumentohet me ata se inna salatë të nha, namazin dalon. E ka qëllimin nga e keqja, po ndarët këtu, se namazit ndalon tyje, e ka për qëllimin të ndalon për njerëzve, ban kufr. Nuk ba me bëha i gare me fjal të Kur'anit, mu argumentu me fjal të Kur'anit kështu në gjys, si ku që ka ndash njerëz me bëha cirkuze, apo humor, edhe shtose, edhe fora me u tregu njerëzve, me fjal të Kur'anit. Me fjal të Kur'anit, si ku që përmenën parët punën liwadha, apo ka u me mbura dhe të njajshme, për fjalve që janë Kur'an. O men kale li men jekra'u l'Kur'ane, dhe kush i thot njerit që lexon Kur'anin, wal tefati saku bis sak, dhe kur ti puqen njeriut kofsha me kofsh, edhe ban hajgare me këto fjalë nda njerëzve tjerë se kështu ka më të bëha dhe kështu më rafë, edhe kjo është të të kufër. O mele e kadhen gja e bihi o kesen dihaka, edhe kush e mush një gotë edhe përmend rakine ahiretit o kesen dihaka, edhe kjo është kufër, ka thonë. Apo fjarën Allahu subhanahu wa taala saraba bi tariq al mizah, dhe kush e përmen fjallën Allahu Gjellewala të të bat fëtë mërgan, ditën e gjykimit, i dukët uj edhe përdorë si hajgare. Dhe fjallë të shumëta prej fjallëve të Allahu Gjellewala në Kur'an, nësë përmenin gjitha këto, kush i përmen këto fjallë të Allahu Subhanahu wa ta'ala në furën të taljes, ban kufur. Si kur që është, wa hasharnahum falem nugadir minhum ahada, dhe i kemi mledhna njerëzit dhe nuk kemi lanë asnjohin prej njerëzit. Pra edhe njerë e përmeni Allah, ka këtu prej fjallëve që hoxha i ka përmen, nuk mërin dërejgjit kufrit. Nëse e përdor, që këtë fjallë njerëju, i kena mledhë në njerëzit, apo i përdor fjallë të cilat, fjallë nuk kanë talja asë nëndëshmim, asë mohim, nuk është kufër. Por nëse në veti, këtë është ajo pika, nëse në veti përbën diska prej taljes, nëndëshmimit dhe mohimit, ajo është kufër. Nuk ka fjallë të Allahu Gjellewala që mund të njerëmi përdor. Mi po, prapë ju këshë këshëlluar qifti juve që nuk e din gjurë arabe, mos më përdor. Me? Urujt. Au kale gjema'nahum indena, au kale wa nazi'ati naz'a, wa rada bihi at-tanza. Dhe kush i përdor fjallët Allahu subhanahu wa ta'ala, wa nazi'ati naz'a, i ndron fjallët Allahu subhanahu wa ta'ala, si eshtë vetëm për ta ndreqë retorikën e fjallëve të veta, në këtë rast kënjërë banë kufër, rështaldje. Wa kale muallimun jo me khalqë Allahu l-Kur'an, wadha al-khamis. Nëse thot mësusi, Allahu Gjellewala kër e ka kriju e Kur'anin, e ka vendos ditën e ejtën. Dhe fjallë të tila që përdori njërës të hajgarës, kjo është kufër. Wa në kale, e khadhe l'ukhdhu l'ujrati mushafi e këfur. Khudhë l'ujrati mushafi e këfur. Edhe kush thot prej njërzve, kështë fjallë e hoqës, nuk do më thonë se këtë fjallë. Ndë do të mundohemi në maksimum fjallë që nuk janë kufër me i përmentu këtë rast. Kush thot, marja e rrugë, mere rrugën e mushafit, banë kufër, thot hoxha këtu në, se kjo e vërteta se
kjo fjalë nuk ka të bëjë me kufrin. Merë rrugën që ke mësua fëmijët Kur'an. Wa qala lima fi al-qadri idha su'ila ma fihi aw qala lana fi al-qadri wal-baqiyat as-salihat. Dhe kush thot për fjalën Allahu subhanahu wa taala baqiyat as-salihat, kjo është një tenxhere, kjo është një ashtu kufër. Dhe fjalët e këtilla të cilat janë të shumta që përdoren prej anës së njerëzve në formë të talljes, atë kjo është kufër. Nëse dëshironi me ditë shkurt se cila është kufër, dini vëllazër, nuk duhet me pas tallje, hejgare. As mohim, as në nëshmim. Nëse njërën për tyre e ka, e është kufrë. Nëse njërën për tyre fjallë të fesë, fjallë të ajeteve, të haditheve, dhe kështë më rafë, që i përdori njerëzit, nëse du të pa qëtë me bo një regullë, për t'i kuptu njerëzit, atër kjo është kufrë. Kjo është kufrë. Pashtu nuk duhet me në upërzineve, talljen që e bëjnave filan njerëjun, edhe me, për shembull, me sendin e fesë. Për shembull, nëse njerëju tallët me ata se dikush prej neve pantullët, ima pantullët seri ima të mletë të kështu. Ima të mletë të naltë. Abdes ka marë kështu më rafë. E ti qesh ima ta. Ti nuk je qesh me sunetin këtë rast. Shkurtimin e pantullëve apo teshave. Po je qesh me njerëju. Ka rast e ku shetari të përzin ti dhe me ndonë se ki bo kufër këtë rast, kjo nuk o kufër. Po kjo është ajo cila ne i regulon këto qështje. Dhe me këta, inshallah, përfundojna, duke vazhduhe ndersin e arqëm të hanën, duke i tregu dhe fjalë tjera detale për çdo kaptim prej kaptimeve të fesë që i ka përmendur nga me dhehebi Hanafi, Bedr Rashid el-Hanafiju, Allah pas më shërua, wa salli ala nabina Muhammed.